Okay. Sa po konfirmoj një nga dyshimet e ngritura që një dhe ka uthuar me njërin nga personat e përfshirë në trafik. Mjaft ka që prokuroria të ketë një hetim lidhje me këtë çështje, sepse dy ndicje përbëjnë një gjysmë prove dhe mendoj që këtu duhet nis hetimi pikërisht nga kjo deklaratë për shpjeguar zoti Rama arsyet se pse ka uthuar, në cilat rrethana është njohur. Dhe ta sqaroj vërtetën e tij pa drejtësi, se në fund fare mund të jetë vërtet ashtu siç thotë, i pa implikuar dhe ka gjithë drejtën e tij që ta pastrojë figurën, se në momentin që je vllai i kryeministrit mban edhe ca kosto dhe nëse vërtet është i pastër, bujrum si i themi ne, të shkojë përpara drejtësisë dhe ta sqarojë, shumë thjesht. Atëherë, por lexoj edhe një herë dy paragrafe që duket se kanë lidhje drejt për drejt me faktin, pra me atë që e ka akuzuar sot Gazmend Bardhi. Orsi Rama thot, të njohësh njerëz dhe madje edhe të udhëtosh me ta në ndonjë rast apo në shumë raste nuk është as diçka për cilën duhet i marrësh leje apo t'i japësh llogari kujt, as diçka që të bën fajtor për çfarëdo lloj faji dikush prej tyre mund të kryejë në jetën e tij personale. Dhe vazhdon. As nuk e mohoj dhe as kam asnjë arsye ta fshej që un kam njohur në distancë një nga personat në fjalë, por as pak atë për cilin me ai zellë dëshirë më akuzon. Ky kanakari aty sharlatan i famke që na ka sulmuar me qindra herë familje ndërsa bën tani prokurorin politik. Për një çështje të hetuar e të gjykuar, ku unë s'kam kur farë lidhje. Këto janë dy pasazhet kryesore ku ai, me sa duket, përgjigjet drejt për drejt për akuzat në fjalë. Lubonja e më pas, do të gjoj dhe kolegun Bregu. Lubonja, në këto element parë, pra çfarë përshkruam unë dhe Klodi, unë duke rrisjell çfarë tha Bardhi, Klodi dhe mbi investigimet e veta, dhe tani përgjigja e Olsi Ramës. Ke një reagim, si e shikon? Reagimi im, po futemi këtu të shqit bëjmë hetusin, që duhet ta bëjmë hetuset.